Kjo është rruga Lalës Biz në njësi nishëm e rekonstruktuar vetëm tre vite më parë. Si pasoj e reqeve, aksi ka rëshite në disa pjesë të segmentit që ka si edhe vështishësi për qarkullimin e automjeteve. Si që edhe nga pamjet, rruga është e dëmtuar dhe rinë i gjysmë të korsis. Punimet për rekonstruksionin e këti aksi janë kryer nga bashkimi operatorve Alp Shpresa dhe Mela Shpk të dyja në pronësitë të shtetasit Mehdi Lala. Në këtë procedurë prokurimi kanë marrë pjesë edhe tetë operatorë të, të, operator të tjerë të cilët janë skualifikuar. Ato u përjashtuan nga gara me argumentin se nuk plotësonin disa kritere teknike të dokumenteve të tenderit dhe për shkak të mos realizimit të punimeve të njashme. Duke i o referuar dokumenteve, fituesi ka ofruar 125 milion lek pa të vëshë, ndërkohë fondi limit ishte 206 milion. Nga të dhënat vihet re gjithashtu se kjo procedurë prokurimi është në listën e tenderve me flamur të kuq pasi subjekti i shpallur fitues nuk është operatori me ofertën më të ulët. Bashkimi operatorëve Varaku e SHPK dhe Vullëzrit Hysa kanë ofruar një vlerë më të ulët, rreth 122 milion për kryerjen e punimeve, por këto dy kompani janë përjashtuar nga gara pasi nuk disponojnë mjetet e nevojshme për realizimin e punimeve dhe nuk paracitën dokumentet për shkyrën e deturimeve ku kanë zhvilluar aktivitetin e tyre. Komisioni Vlerësimi të ofertave referuar deklaratave të të gjithë pjesë të marzve në garë, ka vlerësuar se oferte e paracitur nga kompania Alp Shpresa dhe Mela Shpk është më e përshtachme. Këto kompani në gusht të vitit 2018 kanë përfunduar punimet për riparimin e rrugës me gjatësi 6.8 km, e cila është investimi i qeverisë qyptare nga fondi qyptare i zhvillimit. Rruga shpjes e aksit rrugor rajonal që li zonën turistike të kepi të rodonit me pjesën tjetër të njësis administrative ishëm pjesë e bashkis durës.